Cilat janë këngët që i kushtohen vjeshtës, ti ndjekim ato në rubrikën YouTube. Jashtë zakonisht bie shi, kurse koha është ideale të rrim brenda. Atëherë ngrohtësi kërkojnë e tingujt e muzikës. E tërë kjo në stinën e vjeshtës. Kur mendojmë për vjeshtën, s'kemi si të mos mendojmë për baladën e Redon Makashit Vjeshta, një këngë me plot vargje dashuri emocionale. Ke shkuar në këtë qytet mos të kam parë. Jam dje shumë vetëm më beso dashu. Natyra është bërë tëra në gjyrë ari dhe ditët e vjeshtës si kur po ikin dhe po vrapojnë. Kështu që të këngë Armira Babaliut, Vjeshta po vrapon. Një këngë që nuk dit plaket edhe pse ka vite që është krijuar. Një rock i butë për cilë këtë këngë e komentet për të janë pothuajse të gjitha pozitive. Të gjithë kemi një stin që e duam, por Endri dhe Stefi Prifti e adhurojnë vjeshtën, se po kë kushtuat a thonë në këngën e tyre e adhuroj stinën e vjeshtës, ose a dua koloritin e saj kur pika shiut në bijama të rokasin nga dalë. Është një vargi kësaj këngë i shkruar nga Josip Dimitri në vitin 1990. E adhuroj. Serenata të Rudolf Stamolës do të mbahen me në gjatë, sidomos në historikën e muzikës e bukur shqiptare. Edhe Rudolfi ka kënduar vjeshtës pikërisht gjetheve që bien. Kur gjethet bien e vjesht, është një këngë për braktisjen e dashurisë që çiftet i bëjnë në këstin. Edhe kantë autori Elton Dedaj ka kënduar vjeshtes. Nuk kërkoj tjetër njeri quhet njëra për këngëve të Eltonit me cilin ai kishte marrë pjesë në njënin prej festivaleve të RTS-s. Kënga flet për një dashuri që ndodhë si një tranzicion nga vjeshta në dimër.